Ne dita iam ja. Me pun shum. Angazhime shum strasa dush. Po për ndryshe, kur ta bajsh punën e mirë me dosh një sand që a e ki në qatë, që një kamara kërë dhe me thonën, se ki edhe shumë zërshëm. Çdo ditë e saj nis qysh prej ora 7 të mëngjesit, derisa aktivitetet gjatë ditës i ka të shumta. Dorentina Qerimin kishte vetëm 14 vjet, kur pasioni për veturat ishte bërë pjesë e jetës së saj. Ëndra e saj nisi si automekanike, punën të cilën filloi të praktikoi shumë e re në moshë. Ajo madje u bë vajza e parë e qytetit të Ferizajt që ushtron këtë profesion. Na me erëm me bobin e kena posë një garosh tonën, në vullë dhe me thonën e kena posë në shpe, kena posë në asë shumë punë. Edhe për ndryshe, bobit i vykje një ndimës, kone e shkesha gjithë mund t'i një muën. Me një kohëm të rege ke krejtë sanat e veturës që a konë të që shbo servisi kërët e tonat. Po erë një kohë që ajës ka posë më nevojë absolut të më më treguan që do të mindru kërët, që shpo kërset, krejtë sanat i regulojshë a vetë. Pasaj bobe e patë një problem shëndëcor, ku orë nuk më isha më me punu vetë. Edhe zgjedhja u ka në mu punëcuan, kur ndryshe me bobin që shë vogël, lodrat e mija qesa, donat, që kiqe, po mirë. Me autolarje mirë na pauzoj se përshkak se luna, kjo gja shumë. Po i kam vlazni që më ndimojnë. Për autolarje ja jap dorën, për me regullut kere jo. Për ndryshe i kam edhe dimutra tjera, po nuk e kanë kitë zanat. Për me vëzit ja numër një, a kështu për me regullut jo. Fillimin e kom posën pak problem, së më besëjshin, femën, ka posë për njerëzit që më kanë thonën, ma mirë te ban punën së sa një moshkëll, për gujdesë është ma shumë, ki vëmendje ma shumë të kërët. Për ndryshe në rrugu më kalej shumë mirë. Dhe me thonë edhe në autolarje, që i pasrej kërët, edhe mishteria ma bojnë, e ko një farë në ndryshimi tjetër, kër e prejkë një femën një kërë për me pasru ose me ndrejshën. Edhe mishteria dhe me thonë që më thëtë kështë janë femnat ma të pacëta, s'kanë qatë me thonën, ajtë bërë se mirë është. Gjithë mund me detoje me sene, t'i regulluen sene. Jo, gjithmon puna e saj ishte e pëlqyer nga të gjithë, deri sa edhe para gjykimet i janë bërë pjesë e pandashme jetës së saj. Qona në 7 më nxas, filloj punën të autolarja, tere për afërsësht tere në ora 9. Për orës 9 ja filloj të Eurogoma, punoj punën e gjeometrijës. Në 6 ore e përfundoj, vi prap tere 11 natës këtë. Sidomos kjo koha e fundit u bën shumë me lëllshme, punë shumë, të më lypën, dërëntin, hajde, më ma zhjith një problem, një diçka, strese. Se gjithë mund apja dalë, mas pare, me mishterien kur prezentona i busqeshje e krejtë sanat. E marë sigur, mas njëna mundet më ndodhen që o më ofendën, ose më thëtë, qa po dhe ti? Kohë pirosëve që më thujtë që po dhe ti me nërish me rëvlua një kërë. Edhe gjithmonë e stresovi vetëm për shkak se na si mentalitet këtu në Kosovë e para zgjukujnë a shumë një femën. Dënë, unë për vete e du punën e du me punuan për mi arritën ondrat e mija e sanat e mija. Pa punë nuk bënë. Unë e shëfë, kam që me punëcuën këtu në autolarje e femëna, e që minjarë gërditë të thëtë, jo për e se me shkujtë vi minjarë më nga të smojnë edhe sështë mirë me punuën. Thjeshtë se merë sigurone, o ne i këmë larguen këtë sene.
E me paragjykimet ndaj saj, Dorentina ka dëshmuar që nuk merret shumë. Pasioni i madh për veturat e shtyua të mos përfundoj vetëm si automekanike. Ajo së vonje ka hapur edhe autolarjen e saj. Unë më thonë drejtën e kom shpreja dhe ondrë në temë që kam qef me qelë një servis që me pos vetëm femna. Po nuk e di, kërkushit që asë nuk lajmërot, asë kërgjohet. Kam qef me po femna të shkuen manal. Unë më nëjë këtu në Kosovë edhe pse po vjen një kohë shumë e keqë që rinia krejt po iken. Ma mërmenja që gjenia femrore kam u konën këtu në Kosovë për punë numër një. Me shkoj dhe me konën krejt po iken. Ka vëllë se ku s'mi ga jo basë qërisat e kërët, jo breqadjet e. Zdën asë me vëzitu më ka thonë të s'ki leje. A në fakt, tashti, më thëtë je nesh. Më falë, a më nëshë më anëri shkere. A më nëshë më azgjithë një problem që ka vëllë se ku mekanikat e tjerë nuk kam të mujtë me zgjithë një kërset me një kërët, ja më zgjithë me të porë. Mesajë jam është do të sa ma shumë punë me bo, më se këshërë që shë përdoket e këpërdoket. Baje punën ashtë që shdojtë, më se këshërë porën, baje punën me vëmnatë që të edhenë. Më se këshërë asë zanotë për femë në avërmeshkoj. Jam pare gjyku në ekstrem. Po heq, absolut. Pse pluk të shkurta? Po që shtonë e një vetën mirë? Pse këtë sen? Që shtonë knasë anë? Për Dorentinën nuk ka asë një sfit që mund të ndalë se jetuari ëndrën e saj.